Kreu i partisë më të re shqiptare Gazmend Doketa ka kërkuar zgjedhjen e një presidenti konsensual. Për herë të parë pas zyrtarizimit të frymës së re demokratike, Doketa në emisionin intervista ka sqaruar se vendi ka nevojë për një president që të ketë mbështetjen e sa më shumë forcave politike. Besoj se është momenti që përveç një konsensusi për pozicionin, për përfaqësuesin e unitetit kombëtar në institucionin e presidencës së Republikës të bëhet një konsensus më i gjerë. Pra ju jeni për president konsensual. Unë besoj se është një detyrim, aq më tepër kur flasim për mundësinë e tretë për të marrë statusin e vendit kandidat për Bashkimin Evropian. Për herë të parë Doketa ka deklaruar se do t'i përgjigjet pozitivisht ftesës së Ramës, si dhe është i gatshëm të takojë kandidatin e veçpallur president Fatos Nano. Por ky i fundi sipas Doketës nuk ka asnjë mundësi që të bëhet kryetar i shtetit shqiptar. Sa shanse ka Fatos Nano të bëhet president? Unë besoj se ka pak shanse, por të mos thon fare. Doketa ka komentuar edhe deklaratat që kanë ardhur nga Partia Demokratike pas largimit të tij drejt PRD-s. Shumë nga komentet që ka marrë kanë qenë që ishin deklarime shumë të buta, që kështu absolutisht nuk kam ndonjë koment më tepër për të bërë për këtë çështje. Dhe vetë zoti Berisha e din që është një deklarim biletë e shprehur. Që është një deklarim që është bërë për konsum, për opinionin publik. Kreu i grupit nismëtar të Frymës së Re Demokratike, Gazmend Doketa, ka deklaruar se Besnik Mustafaj është pjesë e kësaj partie, ndërkohë që dega e pare, FRD-s, do të hapet në Vlorë, qyteti simbol në 100 vjetorin e pavarësisë.